Dyfishimin që deputetët i bën rrogave të tyre duke e çuar pagën bruto në 310.000 lekë, e kombinuar edhe me dietat që marrin në kuvend, bën që në fund të muajit ligjvënësit e Shqipërisë të kenë në llogaritë e tyre bankare mbi 4 milion lekë pas taksave, nga një vëzhgim që Top Channel i ka bërë pasqyrave financiare të muajit qershor, ku janë publikuar si rrogat, ashtu edhe dietat e deputetëve, rezulton se një pjesë e mirë e tyre marrin më shumë shpërblime për telefonat, karburantin, hotelin dhe vizitat brenda dhe jashtë vendit, se sa rrogë për punën e tyre në komisione apo seanca plenare. Konkretisht, deputetja e Partisë Socialiste në qarkun e Fierit, Antoneta Dhima, rezulton se në qershor ka marrë një rrogë neto 215.000 lekë, ndërkohë që përfitimet e tjera neto kapin shifrën e 254.000 lekëve, duke çuar totalin në 465.000 lekë. Deputeti Socialist i Korçës Ilirian Pendavinji ka marrë në qershor 225.000 lekë rrogë pas taksave, ndërsa përfitimet të tjera nga dietat 256.000 lekë, në total 481.000 lekë. Nuk mbetet pas edhe Fadil Nasufi, deputeti socialist i Beratit, që ka marrë 225.000 lekë rrogë dhe 240.000 lekë dieta. Nuk mbetën mbrapa edhe deputetët demokrat. Lindita Metalia raportohet se ka marrë në qershor rrogën fikse pas taksave 225.000 lekë, ndërsa dietat e përfituara prej saj kanë qenë 220.000 lekë dhe në total ka përfituar 445.000 lekë. Sorina Koti, deputetja demokrate e Korçës, përveç rrogës 225.000 lekë, ka marrë gjithashtu edhe 239.000 lekë nga dietat, ndërsa Greta Bardeli, përveç rrogës 225.000 lekë, raportohet të ketë marrë në llogarinë e saj bankare edhe 256.000 lekë dieta.